Qeveria gjatë kësaj jave do të diskutoj e të bëj publike rritjen e pagave në sektorin shtetëror pa haruar pensionistët. Lajmin e bëri të ditur së vendes kryeministria Belinda Balluku, e cila shpjegoi mënyrën se si do të funksionoj. Për sa I përket sot kemi pasur një prezantim nga ministri I financave për sa I përket të gjithë programit për rritjen e pagave, që do të kalojë në mbledhjen e qeverisë që do të kemi një mbledhje plus këtë javë ditën e premte pikërisht për çështjen e pagave dhe siç e ka thënë dhe kryeministri, patjetër siç ne bëjmë indeksim të vazhdueshëm të pensioneve është duke u studiuar edhe çështja për të rritur pensionet, por siç do rriten dhe pagat me një fazim, dy vjeçar, ashtu do të duhet ndodhi edhe për pensionet. Megjithatë, ditën e premte, Ministri I Financave do të ketë mundësinë që para jush, ashtu siç po bëj dhe unë sot, të bëjë një pasqyrë të qartë të gjithë programit për rritjen e pagave në administratën publike, që për të thënë të drejtën është pritur me shumë kënaqësi nga të gjithë punonjësit dhe vartësit tanë. Ndër të tjera në Këshillin e Ministrave është miratuar edhe vendimi për indeksimin e çmimeve të barnave të rimbursueshme. Gjatë konsumimit pas përfundimit të mbledhjes së qeverisë, ministra Manastirliu foli edhe për rimbursimin e fishave të diabetit për pensionistët. Indeksimin e çmimeve të listës së barnave të rimbursueshme, duke na krijuar kështu mundësinë për të zgjeruar më shumë bulimin me barna nëpërmjet skemës së rimbursimit të barnave për qytetarët të cilët vuajnë nga smundje kronike dhe që trajtohen nëpërmjet skemës së rimbursimit, dhe sigurisht edhe zgjerimin e diagnozave të mjekimit dhe rritjen e numrit të qytetarëve që përfitojnë nga skema e rimbursimit të barnave. Të mos harojmë se lista e rimbursimit të barnave mbështet më shumë se 410.000 përfitues, ku më shumë se 60% e këtyre përfituesve janë pensionistë, janë persona me aftësi të kufizuar, duke I mbështetur në trajtimin medikamentoz sipas diagnozave të mjekimit që ata marrin nga mjekët e familjes dhe ku mbështeten nëpërmjet një liste e cila ka një larmishmëri prej 1191 alternativash mjekimi pra që jepen nga mjeku I familjes, por gjithashtu edhe nga struktura tona spitalore për ata pacient që vuajnë sëmundjet ndryshme. Nga lista e barnave të rimbursueshme, përfitojnë më shumë se 410.000 qytetar, ku më shumë se 60% e tyre janë pensionistë dhe persona me aftësi të kufizuar, që mbështeten me trajtimin medikamentoz, si pas diagnozave të mjekimit që ata marrin nga mjekët e familjes.